do ta nisim me foltoren, do ta nisim me këtë, po themi, ndarje që po i ndodhë Partisë Demokratike. Nga njëra anë Basha me grupin e ti parlamentar, nga anë tjetër Berisha edhe me pjesë të grupit parlamentar të Bashës. Pas, do të quaj ndarje, por dhe se quajt foltore, dhe foltore ka kuptimin që flitet edhe diskutohet edhe dalin, besoj, dalin shqecime ide tjere tjere. Po, është foltore ku përkohet largimi Bashës dhe të gjitha përgjegjësit dhe akuzat janë për ta. Shiko, po merrem njëherë në fillim me fjalën, apo që është, apo me termin që është zgjedhur, që është foltore, që do të thotë që diskutohet, që flitet, që mblidhen demokratë, të cilët janë pa diskutim të shqetësuar, pra nuk është se Partia Demokratike është në një situatë, kjo nuk është, nuk është se është në një sekret, ja do të them, nuk është se është në një sekret që Partia Demokratike është në një gjendje, po themi, traumatike, qoftë për shkak të humbjes, qoftë për shkak të vendimarjes së Departamentit Amerikan të Shtetit, dhe gjithçka që mund të flitet dhe mund diskutohet brenda disa konturave që lejojnë partitë politike që të ndodhin, pa diskutim që nuk i bëjnë dëm Partisë Demokratike, por i bëjnë mirë. E ndihmon Partinë Demokratike foltoria e deri në momentin që kalohet në, po themi, sulme personale apo në goditje nën brez, të cilat nuk besoj që i bëjnë mirë Partisë Demokratike.